Policia refuzon protestën e emigrantëve përpara kryeministrisë, presidenti kundër vendimit hap dyert e institucionit për të pritur tubuesit. Kryebashkiaku Velia me buxhetin më të madh të gjitha korave në Tiranë, por investimet lënë për dëshiruar pa rrugë dhe drita pranë qendrës. Maturantët nisin në janar sfidën për të fituar universitetin, do të plotësojnë dy formularët për lëndët me zgjedhje, në fund të majit nisin provimet. Ekspertët kërkojnë transparencë për kontratat koncesionare, fshehjet e dhënave, mundësi për përzgjedhje klienteliste të fituesve. Bursat amerikane rimëkëmbën pas qetësimit politikës mbi buxhetin, tregjet fitojnë 5 pikë brenda ditës, Trump deklaron edhe tregjen e pjesëve të ushtrisë nga vendet e konfliktit. Shikues të nderuar, mbrëmja, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News. Do të vijoj më një herë me zhvillimet kryesore. Ndalemi tek ngjarja e ditës. Policia e Tiranës nuk e ka dhënë miratimin për zhvillimin e protestës e emigrantëve përpara kryeministrisë, por presidenti Ilir Meta duket se nuk është i të njëjtit mendim. Për ta i shprehet i gatshëm të hapë edhe dyert e presidencës sa i përket kërkesave të studentëve. Presidenti Meta kërkoi gjithashtu dialog të sinqertë dhe jo provokues. Një ditë pasi qeveria e Tiranës miratoi disa vendime të Këshillit të Ministrave për plotësimin sipas saj të kërkesave të studentëve, presidenti Ilir Meta tha se zgjidhja mund të vijë vetëm përmes dialogut të besueshëm. Nga Korça, kreu i shtetit theksoi se për këtë qëllim është harxhuar kohë e vlefshme, ndërsa u shpreh se ai do të mbështesë çdo reflektim të sinqertë e konstruktiv për zgjidhje afatgjatë. Një zgjidhje të besueshme dhe afatgjatë problemeve të arsimit të lartë dhe të studentëve në mënyrë të veçantë, dhe unë do të mbështesja çdo reflektim të sinqert, të theluar dhe të qëndrueshëm e konstruktiv pra përmes i dialogu të sinqert, jo provokus, jo ndarës, jo intimidus dhe përmes një bashkëpunimi të besueshëm edhe konstruktiv. Presidenti Meta ju duk i pabesueshëm lajmi se policia e Tiranës nuk ka dhënë leje për një protest të paralajmëruar të diasporës në kryeqytet, por duke theksuar se shqiptarët kanë protestuar dhe me koston në diktatur, hapi dyert e presidencës për protestën. Por jashtëm se i gjithë mund të ketë ndodhur, janë të ftuar gjithë emigrantët të protestojnë në oborrin brenda presidencës. Meta ishte i pranishëm në një simpozium kushtuar veprës dhe krijimtarisë së shkrimtarit dhe intelektualit të shquar Stereo Spase. Por studentët, edhe pse në ditë pushimi, kanë vazhduar me protestën e tyre. Përpara kryeministrisë, si ashtu quajtur i grupi i qendresës, ka zgjedhur një mendim ndryshe për të tubuar. Në ditën e sotme, përpara godinës më të lartë ekzekutive, është hapur një ekspozit me meme. Zgjedhja sipas tyre është si kundërpërgjigje ndaj formës së komunikimit që zgjedh kryeministri. Grupi i qendresës së studentëve vijoi protestën përpara kryeministrisë në ditën e njëjtë. Kësaj radhe ato kanë zgjedhur të japin mesazhet e tyre përmes ekspozitës së memeve. Sot kemi rastin të bëjmë një ekspozitë me piktura, me meme nga protesta, dhe përsëri është një tjetër mesazh për kryeministrin se pas asaj loje që bëri ai dje, ne do vazhdojmë të protestojmë. Studentët të bashkuar bën thirrje për plotësimin e kërkesave, duke quajtur VKM-n që kryeministri miratoi si një tallje. Ishte thjesht një flus kësa puni, nuk ishte asi gja, si ishin farë kërkesat tona ato. Ishte thjesht një loj fjallesh, ishte si të thuash, ja hani një lokum sepse buk nuk ka. Ne i duham ato të kërkesat të plotësuara, nuk kemi nevoj as për kurse englisht falas dhe as të talet me kërkesat tona. Unë e mora si një talje ndaj kërkesave tona dhe i themi të bëj kujdes, ti plotësoj ato të kërkesat sa nuk është vonë, nuk kemi nevoj për lojra fjallesh. Përveç memeve, grupi qendresës kishte vendosur edhe tabela me emra shtetesh për të përfaqësuar të gjithë ata që janë larguar nga Shqipëria. Në momentin që ne nisëm protestën, gjithë studentët shqiptar që studiojnë jashtë për 1001 arsye, na thanë ne jemi me ju. Dhe ata janë sot me ne dhe janë gjithë vendet ku shqiptarët janë në përbot. Studentët paralajmëruan vijimin e protestës përpara kryeministrisë deri në plotësimin e kërkesave që kanë paraqitur në Ministrinë e Arsimit.
Partia Socialiste është e gatshme në çdo moment për të votuar ligjin e ri zgjedhor. Taulant Balla i drejtoi ftesën opozitës për ta miratuar këtë reformë, e cila ndër të tjera rregullon edhe votën e emigrantëve dhe teknologjinë në zgjedhje. Sa për protestën e shqiptarëve të diasporës, Balla tha se askush nuk mund të ndalojë protestat, por sipas tij duhen identifikuar organizatorët. Ndërkaq, njoftimi i policisë që ndalon protestën u cilësua si absurd nga kreu i grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasili. Duke u nisur nga protesta e paralajmëruar e shqiptarëve të diasporës, Taulant Balla ftoi opozitën të miratojnë kodin e rizgjedhor që garanton votën e atyre që jetojnë jashtë atdheut. Partia Socialiste sipas Ballës është gati që nesër. Ne jemi gati që nesër që të miratojmë kodin zgjedhor përfshirë ato që me drejt kërkon diaspora, me drejt kërkon shqiptarët që jetojnë jashtë territorit, pikërisht vota e shqiptarëve që jetojnë jashtë territorit. Madje për këtë Balla shpreu gatishmërinë për t'u bashkuar protestës së tyre. Nëse do të ishim ftuar dhe ne do ishim pjesë e protestës diasporës. Për sa i përket njoftimit të policisë që shprehej se do të ndalonte protestën, Balla tha se askush nuk ndalohet të protestojë, por organizatorët duhet të kenë emra. Në çdo rast kush kërkon të organizojë protestë, duhet të listojë dhe emrat e personave të cilët kanë marrë përgjegjësinë për të organizuar protestën. Më herët, kreu i grupit parlamentar Televizje Socialiste për Integrim denoncoi njoftimin e policisë për pengimin e protestës. Për herë të parë kemi pengim të diasporës shqiptare në largimin e saj në një shkresë të cilën unë po ja vë dispozicion gjithë qytetarëve, ku policia e shtetit e pengon këtë kërkesë të ligjshme me sebebin se u prishka rregulli qetësia dhe terezia e shtetit dhe qeverisë në një tubim të tillë. Për Vasilin, të ardhurat që vijnë nga emigrantët janë jetike, por protesta e tyre prish terezinë e qeverisë. Erjon Veliaj është kryebashkiaku që ka buxhetin më të madh ndër vite për Tiranën, por edhe pse ka në administrim rreth 220 milion dollar, pak metër larg qendrës kozmopolitane të Tiranës gjen lagje pa drita dhe me rrugë të pashtruara. Investimet, megjithatë, nuk mungojnë në qendër, e cila duket se shërben dhe për imazhin. Nëse do të shikosh në njoftimet e Bashkisë së Tiranës, do të duket se gjithçka shkëlqen. Por kjo është një pamje që ofrohet për qendrën, jo larg sheshit Skënderbej, në zonën e fushës së aviacionit, në Unaz e në shumë të tjera. Natën nuk ka as ndriçim, për të mos folur për rrugët që janë në një situatë të rëndë. Situata është krijuar në kohën kur kryeqyteti ka marrë buxhetin më të madh në vite. Prej zgjedhjes si kryetar bashkie, Erjon Veliaj ka përfituar fonde dhe për shkak të ndarjes së re territoriale, duke administruar dhe ish komunat. Vetëm në vitin 2019, buxheti shkon në rreth 144 milion dollar, shumë që shënon një nivel historik, por jo gjithmonë ka qenë kështu. Para ardhësit e Erjon Veliajt nuk kanë pasur të tillë fat. Buxheti më i lartë, kur Lulzim Basha drejtonte Bashkinë e Tiranës, ka qenë afro 70 milion dollar, ndërsa Edi Rama, që njihet për transformimin që i solli kryeqytetit, ka pasur në dispozicion në vitin më të mirë afro 45 milion dollar. Nga këto të dhëna rezulton se Erjon Veliaj është kryetari me buxhetin më të majm, afro 3 fish më të lartë se kryebashkiakët e tjerë. Kjo edhe për faktin se aderon në të njëjtën parti që drejton pushtetin. Pyetja është si administrohen fondet kur me këtë shumë do të duhet të kishim ndryshime rënjësore të Tiranës dhe jo ripërsëritje të të njëjtave probleme. Në fakt, të ardhurat në buxhet janë shtuar si prej ish komunave dhe për shkak të taksave. Prej tyre, ajo e ndikimit në infrastrukturën në ndërtimet e reja urit nga 4% e kostos në 8% të çmimit të apartamentit. Taksa e dytë, nga e cila bashkia do të arkëtoj 510 milion lek, është ajo e ndërtesës. Po ashtu, tarifa që rëndon më tepër xhepin e familjeve është ajo e pastrimit. Në nga kjo tarif, pritet të mblidhen rreth 2.1 miliard lek dhe rezulton se në raport me 2018-ën, bizneset dhe familjarët do të paguajnë 7% më shumë. Mesatarisht, rezulton se një familje i paguan Bashkisë së Tiranës, tarifa dhe taksa, afro 7.500 lek, edhe biznese do të nxjerrin më shumë të ardhura nga buxheti i tyre për t'ia dhënë bashkisë, pasi nga taksa e tabelës, synohen të arkëtohen 400 milion lek në 2019-ën, me rritje 15% me bazë vjetore, ndërsa për zënin e hapësirave publike, ato do të paguajnë 420 milion lek,
19% më shumë se viti 2018, por buxheti lartë dhe investimet duket se nuk kanë shkuar në të njëjtën linjë. Nga një vëzhgim në Tiranë, rezulton se ndërhyrjet janë përqendruar vetëm në qendër, ndërsa vetëm pak metra larg sheshit Skënderbej, shkëlqimi qendrës nis e zbehet. Me ndarjen e re administrative, Kryebashkiaku i Tiranës administron edhe fshatrat. Nga ky bashkim buxheti u rrit me njëherë duke shkuar në rreth 100 milion dollar që në vitin e parë, por në ndarjen e fondeve fshatrat janë harruar duke i lënë pa investime. Që për reformën së ndarjes teritoriale, Bashkia e Tiranës ka marrë fondin më të madh ndonjëherë për investime në fshatra, i cili shkon në shifrën e mbi 100 milion euro. Por për poshtë kësaj shume të adresuar enkas për investimet në zonat rurale, periferitë e kryeqytetit janë lënë në mëshirë të fatit. Në shumë prej fshatrave të kryeqytetit mungojnë investimet bazike, si ndriçimi, investimi në rrugë apo edhe transporti urban. Në fshatin Baldush, prej vitesh nuk është bërë investim. Bashkia nuk ka vun, i ka zënë pleni, jo tjetër gjoma, i ka zënë pleni, që thotë këmë bënë, këte këmë bënë. Bashkia është jërë më babë, arru kretë mërë kretë, arrim kretë, nuk ka, ka tonari, ka nërë, ka vdekë. Rrugët nga mungojnë, në për hyrjet të lagjeve të e kësho, se është bërë kërë rruga vetëm si rrugë kresore kësho, po linjat më lidhjet me fshatrat nuk jenë bo, ka shumë pa bo. Në këtë zonë, ndriçimi i rrugës mungon, duke e kthyer kështu në një rrezik serioz për banorët, të cilët kanë rënë preje edhe e vjedhjeve apo aksidenteve rrugore. Ndriçim s'kemi pas fare në. U bë kaq gjë vite dhe takset i paguajnë bashki. Tu vje ora 8-9 darkës është errësirë totalisht. Për rruga për kështu s'ka pas drita, asnjëherë rruga. Po ne është sa dush ajo. Problematike. Tu dalin hajdut, lloj-lloj njerëz. Shumë. Më të diskutohet, vinë në ropët, vinë ka e në maskarën që mund të hynë shpije, bënë shumë mosh, se të përë shumë, para dy javë, ja vodhë makinën të ke servisi. Ndërsa në fshatin të finë, mungon rruga. Banorët thonë se bashkia i ka haruar. Dërë tani asë i jeska berë bashkia. Rrugët sop-sop, na posa e përpjet. Probleme ka shumë, po një nga problemet më të mëdhaja, që kemi rrugën. Ne ku nisën ka shpija me makinë, dhe jemi i shala nuk ka ne varim rrugës. Ky është një problem që neve na vretë shumë. Për pos rrugës, shqetësim për banorët mbetet e transporti urban, i cili edhe pas premtimit të Kryebashkiakut nuk është realizuar. Autobuzi, than do vi, nuk ka ardhur. Kështu që për ne banorët e të finës të e shumë keqë. Si ja bëni me transport? Si ja bëni me transport, ja me transport e veta. Merë taksi lartë në posa, hajde këtu. Investimet në zonat rurale mbeten ende një shqetësim për banorët e periferive të kryeqytetit, të cilët presin për herë kohën e zgjedhjeve për premtimet e investimeve. Nga data 7 janar deri në datën 6 shkurt, maturantët do të përcaktojnë përmes formularit A1 dhe A1Z lëndët e tyre me zgjedhje. Maturantët duhet i përcaktojnë lëndët me zgjedhje në javën e parë të rikthimit në shkollë. Ky afat është afruar me të paktën 2 muaj, por procedura që do të ndiqet nga nxënësit që përfundojnë shkollat e mesme do të jetë e njëjtë. Fillimisht aplikimi për formularin A1 dhe A1Z do të bëhet në portalin qeveritar i Elbenia nga data 7 deri më 15 janar, ndërsa po i njëjti veprim do të kryhet edhe në portalin Matura Shtetërore 2019. Nga data 16 janar deri më 6 shkurt, maturantët e këtij viti formularin mund ta plotësojnë në gjimnazet e tyre duke ndjekur rrugën elektronike, ndërsa maturantët e viteve më parë duhet të dorëzojnë në shkollën ku kanë përfunduar arsimin e mesëm një kërkesë me shkrim për dhënien e provimeve, si dhe një kopje të notarizuar të dëftesës së pjekurisë. Për herë të parë, të rinjt do të japin vetëm një provim me zgjedhje nga dy që kanë dhënë më herët. Ata mund të zgjedhin mes 8 lëndëve, ndërsa numri i provimeve me detyrim mbetet 3, ai i gjuhës dhe letërsisë, matematikës dhe gjuhës së huaj. Provimet e maturës shtetërore do të zhvillohen në periudhën 6 deri në 30 qershor 2019. Një 19 vjeçar nga Puka është shpallur në kërkim për vrasjen e ndodhur në Lapra, ku mbeti viktim 17 vjeçarja Briselda Gjikola dhe u plagos Sirion Benga. Ky fundit, si pas policisë, ka patur një konflikt me autorin një javë më parë.
Policia e Tiranës ka njoftuar se autori vrasjes së ndodhur mbrëmjen e të mërkurës në zonën e Laprakës në Tiranë është identifikuar dhe shpallur në kërkim. Edhe pse zyrtarisht policia nuk ka dhënë hollësi, burimet e grupit të hetimit kanë thënë se i dyshuari për vrasjen e 17 vjeçares Briselda Gjikola nga Mirdita dhe plagosës Erion Bengës 23 vjeç është një bashkëmoshatar i të plagosurit. Hetuesit bën të ditur se i dyshuari është një 19 vjeçar nga Puka, banesa e të cilit është mbajtur në vëzhgim gjatë natës, ndërsa është kontrolluar nga policia mëngjesin e të njëjtës. Iriu mësohet se ka pasur konflikt me Erion Bengën një javë para ngjarjes dhe ky mendohet se ka qenë shkaku i sulmit me armë në kohën kur 23 vjeçari ka dalë nga lokali ku kishte qëndruar me Briselda Gjikolën. Bazuar në këshyrjen e kamerave të sigurisë së zonës dhe thënjet e dëshmitarve, policia ka zbardhur faktin se 17 vjeçaria që humbi jetën ka qenë në lokal me 23 vjeçarin Erion Benga në orët e pasdites. Ata kanë qenë duke u larguar me një automjet tip Benz në momentin kur janë ndjekur nga autori, i cili është afruar tek automjeti i Erion Bengës dhe ka qelluar të paktën 4 herë në xhamat anësor dhe nga pas. Por pasoj, Griselda Gjikola ka marrë plagë në kokë dhe ka humbur jetën në spital, ndërsa 23 vjeçari ka marrë një plumb në shpatull dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Policia dyshon se mes djemve ka pasur një konflikt për motive të dobta. I plagosuri Erion Benga ishte dënuar pasi në qershor të vitit 2016 i kishte kërkuar 2000 euro ishte dashurës, duke e kërcënuar me publikimin e një videoje intime. Prokuroria e krimeve të rënda kërkon në gjykat dënimin me burg të përjetshëm për Fadil Kasemin të dëzuar për vrasjen e bashkëshortes së tij Fildesa Fizi. Ishte gjyqtare pas pretencës organit të akuzës, është gjykata ajo që do të jap verdiktin. Prokuroria e krimeve të rënda kërkon dënim me burgim të përjetshëm për Fadil Kasemin të akuzuar për vrasjen e bashkëshortes së tij Fildesa Fizi, ishte gjyqtare. Në pretencën e paraqitur në gjykatën e krimeve të rënda, organi akuzës kërkoi që i bandehurit të vuajë dënimin në një burg të sigurisë së lartë për shkak të veprës së rënd penale që ka kryer, por edhe rrezikshmërisë që paraqet. Gjyqtarja Fildesa Fizi, 39 vjeçë, nënë e dy fëmijëve, u ekzekutua nga ish-bashkëshorti i saj, Fadil Kasemi, në 31 gusht të 2017. Ngjarje rënd ndodhi në Tiranë ku viktima u qellua me dy plumba në makinën e saj pas konflikteve të vazhdueshme në çift. Marrëdhëniet e acaruara ishin bërë shkak që gjyqtarja kërkonte divorcin nga i shoqi. Pas ndarjes, viktima kishte kërkuar urdhër mbrojtje në gjykatë për shkak të kërcënimeve të vazhdueshme nga Fadil Kasemi. Pas ngjarjes, i arrestuari pranoi autorsinë e krimit dhe shpjegoi në gjykatë se me ish-gruan ka pasur marrëdhënie të mira deri në momentin kur Fildesa Fizi ka nisur studimet për në shkollën e magjistraturës. Fadil Kasemi ka pohuar se motivi i krimit të rënd ka qenë mosmirënjohja e gruas, ndërsa ka akuzuar atë edhe për devijim të sjelljes në marrëdhëniet bashkëshortore. Ndërkohë, pas krimit të rënd, dy fëmijët jetim të gjyqtares nuk kanë planuar të kenë asnjë kontakt me tatin. Gjykata administrative ka rrëzuar vendimin për transferimin në Pogradec të prokurorit Besim Hajdarmadaj. Vendimi është marrë pas ankimimit që bëri në shtator përfaqësuesi akuzës ndaj krye prokurores Marku. Në atë kohë, përfaqësuesi i krimeve të rënda u vendos të transferojnë Pogradec, veprim ky që erdhi në periudhën kur ishte edhe përfundimi i shqyrtimit të dosjes Shullazi. Po ashtu gjykata administrative ka rrëzuar edhe transferimin e Olsi Çelës. Në kushtet kur mjekët dhe infermierët po largohen jashtë vendit për të punuar, kryeministri Edi Rama u bën thirrje të qëndrojnë në Shqipëri. Mjekët që punojnë larg zonës së banimit marrin deri në 2500 dollar më shumë, tha Rama, ndërsa njoftoi se pas janarit 300 mjek të rinj do t'i shtohen sistemit shëndetësor. Kryeministri Edi Rama u bëri thirrje mjekëve dhe infermierëve që të qëndrojnë në Shqipëri dhe të mos largohen në Gjermani ku taksat janë më të larta, për të kundërshtuar të gjithë ata që thonë se mjekët po largohen. Rama solli edhe shembuj të kthimit të tyre në vend. Urgjenca kombëtare mjekësore drejtohet nga një mjek i nderuar i cili është kthyer nga jashtë. Gjithë ata që do të zgjedhin të kontribuojnë në zona jashtë zonës tyre të banimit, ne do vazhdojmë të paguajmë aq sa çdo merrnin sikur ta fillonin punën si mjek në Gjermani që ditën e parë që arrin. Aq marrin të gjithë mjekët që shkojnë jashtë Tiranës apo jashtë qendrës së banimit për shërbimin si specialist në shërbimin tonë kombëtar shëndetësor në të gjithë territorin e Shqipërisë. Marrin rrogën si çdo mjek dhe marrin pastaj mbi rrogën 2000 dhe në 2500 dolar në muaj.
I pranishëm në prezantimin e flotës së re prej 52 autoambulancash që ju shtuan qendrës universitare spitalore, Rama Foli edhe për bonusin e bebeve. Ndërsa ministrja e shëndetësisë Ogerta Manastirliu foli për një rritje të shpejtësisë së shërbimit të urgjencave spitalore. Dhe ende nuk jemi në premtimin që ne kemi bërë për t'u përgjigjur çdo rasti emergjent në 10 deri 15 minuta në zonat urbane, në 20 deri 35 minuta në zonat rurale, por kemi vendosur një standard. Jemi sot për Tiranën në 16 minuta e 14 sekonda si kohë mesatare të mbërritjes së autoambulancës dhe 20 minuta e 38 sekonda koha mesatare e pritjes pra në zonat urbane. Sipas statistikave të qeverisë nga nëntori viti 2015, dhënia e ndihmës së parë për mes urgjencës ka shpëtuar 3000 jetë njerëzore. Infermier për Shqipërinë, por 5 organizatat të medias dhe të drejtave të njeriut në Shqipëri kërkojnë kryeministrit të tërheq shtesat që i ka bërë qeveria dy projekt ligjeve, ati për median audiovizive dhe ati për komunikimet elektronike. Organizatat shqiptare shprehen se të dy ligjet bien ndesh me kushtetutën dhe janë rrezik për një regjim policor mbi median online. Disa organizata të medias në Shqipëri shprehën shqetësimin për kërcënimin që i bëhet lirisë së medias dhe lirisë së shprehjes përmes dy projekt ligjeve të propozuara nga qeveria Rama. Përmes një letre publike, këto organizata i bën thirrje qeverisë të tërheqë shtesat e bëra në projekt ligjet për mediat audiovizive, si edhe në projekt ligjin tjetër për komunikimet elektronike. Sipas përfaqësuesve të këtyre organizatave, projekt ligjet janë prezantuar për konsultim publik pa u shoqëruar me një relacion shpjegues mbi nevojën apo jo për ligje të tilla. Pas studimet mirëfillta për gjendjen e tanishme, pa identifikuar probleme të mundshme dhe pa arsyetuar nevojën e ndërhyrjes dhe masën e saj, organizatat besojnë se të dy projekt ligjet në formë dhe në frym bien ndesh me kushtetutën dhe të drejtën europiane. Këto projekt ligje përbëjnë kufizim krejtësisht të panevojshëm të lirisë së shprehjes dhe lirisë së medias dhe përmbajnë rrezikun e krijimit të një regjimi policor mbi media në internet, thuhet në deklaratën e organizatave. Në fund, përfaqësues të gazetarëve profesionist, Lidhje së gazetarëve të Shqipërisë, Open Data, Birn Albania dhe Këshilli Shqiptar i Medias thonë se media nuk duhet i nështrohet asnjë kriteri licencimi apo mbikëqyrjeje të ndryshme nga të gjitha llojet e bizneseve të tjera. 156 familje në Shqipëri vuajnë pasojat e gjakmarrjes. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati, teksa shpërndau dhurata për fëmijët e prekur nga ky fenomen, theksoi përpjekjet për të lehtësuar sadopak dramat sociale. Ministri për Europën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati ka kushtuar një vëmendje të veçantë në këto ditë të fundit të vitit familjeve që janë në gjakmarrje. Në aktivitetet festive ai ka kërkuar më shumë vëmendje për fëmijët. Ne kaluam disa çaste të gëzueshme me fëmijë, cilë prindët e tyre vuajnë nga problematika të gjakmarrjes. Janë rreth 156 familje, cilët ne kujdesemi në ngjarje të shënuara për t'ia zvogëluar sadopak dhimbjen dhe dramën sociale të cilën ata përjetojnë. Liliana Luani, mësuesja vullnetare që mëson këta fëmijë, nominuar edhe për çmimin Global Teacher Prize, duke vlerësuar punën e mirë që është bërë në luftën ndaj fenomenit të gjakmarrjes, theksoi se zgjidhja vjen me politika sociale të punësimit dhe të integrimit. Pika mi për këtë fenomen bëhet, sot përfundojnë krejtësisht reforma në drejtësi, atëherë unë mendoj se ka zgjidhje problemi, kriminali dënohet, pjesa tjetër e familjes jeton e lirë dhe aty merr fund edhe gjakmarrja. Ministri Bushati shpërndau dhurata edhe për rreth 100 fëmijë të familjeve në nevojë e më pas u ndal në shtëpinë të moshuarve në Shkodër. Dhurata u shpërndan edhe për fëmijët e Pukës, Fusharrëzit dhe Vau të Dejës. Mungesa e transparencës në shpenzimet publike është kthyer në një problem për ekonominë shqiptare. Në një audit të kryer nga Kontrolli i Lartë i Shtetit rezulton se shumat e tenderave raportohen me vonesë të theksuar. Mungesa e transparencës në përdorimin e fondeve publike mbetet një problem shqetësues. Sipas një auditimi të Kontrollit të Lartë të Shtetit, rezulton se vlerat e tenderave nga Agjencia e Prokurimeve Publike raportohen me vonesë në thesar dhe ato nuk i përgjigjen vlerës së kërkuar në thesarin e shtetit. Eksperti njohur Zef Breçi deklaron se një fenomen i tillë rrit korrupsionin në ekonomi dhe shkakton përzgjedhje klientelistë të kontratave. Ky problem mendoj se tashmë është agravuar dhe zëfillë qysh me
për zgjedhjet klienteliste të partnerëve nga Komiteti Privat Vendas dhe i Huaj që përfshirin këto kontrata, dhe pastaj çon në situata qesharake siç është dhe rruga tek Kastiri. Kam bindjen që me përpërimin, me avancimin e reformës në drejtësi, Shqipëria do të ketë mundësi të ballafaqohet dhe me raste të tilla ku ndëshkimi mendoj se është i ditshëm. Kjo mënyrë sipas Preçit shkakton keq përdorim të fondeve publike. Dhe efektet lidhen nga përdorimi jo eficient i fondeve publike, për shembull në prokurime fakti që kompanitë fitojnë me afërsisht 100% të fondit limit, është tregues që nuk ka më fshehtësi informacioni përballë operatorëve privat aty ku ka interesa ekonomike. Sipas auditit të realizuar nga KLSH, drejtoria e Thesarit nuk ka informacion për prokurimet e shpallura dhe kontratet e pritshme, gjë që duhej paraqitur në raportimet faktike të planit të buxhetit dhe të monitorohej më pas me drejtorinë e buxhetit me qëllim planifikimin koherent të programeve buxhetore për vitet e ardhshme.